Arti është ai që përjetëson historinë e kombit tia dhe të kombeve tjera. Peisazhe plot ngjyrë, portrete dhe personazhe historike, e mbi të gjitha legjendat shqiptare, janë ato të cilat vinë me një rezonancë të fortë ngjyrash përballë teje, teksa hynë në studion e piktorit të njohur Rakip Shabani. Artisti ende nuk e arritur të memorizojë mbresat, kritikat apo mendimet për përballjen e ekspozitës në Muzeun Historik Kombëtar. Dhe i është përveshur punës për të realizuar piktura të reja, që do e çojnë për herë të parë në Moskë. Edhe pse ka ekspozuar në vende të ndryshme të botës, Rusia e intrigon, pasi nuk harron ndikimin e madh që kemi prej tyre. Aktualisht është duke përzgjedhur punët. Akuareli nuk mund të mungonte, pasi ajo është i përfshirë në enciklopedinë botërore, mes më të mirëve. Pra ai do të përfaqësohet edhe me teknikën e vajit. Kryesisht me legjendat shqiptare që janë, domethënë të çuditshme, natyrisht tek ne kanë domethënë hezaruar dhe shkrimtarët po i çojnë një version tjetër. Për shembull, kush e solli Derontinën, unë nuk e sill në këtë version. Po kam një malësor që ka rëmbyer hënën e do të martohet me të. Domethënë ose morosin e Rozafës, për mua ikona e Shkodrës është Rozafa. Mundojmë domethënë të çojmë, pastaj do të çojë arkeologjinë shqiptare. Peizazhin shqiptar, portretin e Lek Dukagjinit. Piktura Rakip Shabanit ka shumë poetizëm, edhe për faktin se është ngjizur në gjirin e natyrës. Artisti nuk ka lënë vend pa shkelur nga Vermoshi në Konispol, ku arrin të bëjë edhe diferencat e peizazhit. Duhet të mësosh, e këto nga fluturat, duhet të mësosh nga zogjt, duhet të mësosh nga natyra. Pedagogu më i mirë është natyra. Po arti është një pjesë mikroskopike e natyrës. Nuk mund të bëhesh një artist kombëtar pa njohur kombin tënd, pa njohur etnografinë, pa njohur gjeografinë e vendit. Për shembull, të tjera male kanë veri. Në veri janë pak male disi më të zhveshura. Në këtën kurse në jug janë më të hegra dhe më të pëllëzuara. Po, për arsye se guri ka ngjyrën gri dhe prandaj në veri janë pak të qelta. Kurse në jug rritet shumë një bim që quhet prallë dhe ajo ka ngjyrë të errët dhe ato duken të në të ashpra. Por në fakt veriu është për mua një prallë, sidomos rruga e Malësisë Madhe, Leqet e Hotit, e këton Selç, Tamar, Bordolec, dhe kur s'ka filluar andaja turizmi, për mua s'ka filluar në Shqipëri. Të kam betën dhe një vënd në Shqipëri që se keshë titur? Nuk besoj. Drita është karakteristike dallueshme e punëve të tij, dhe këtë ai e shpjegon kështu. Ky është mezi i dheut. Mezi i dheut ka shumë dritë. Neve në mësonë, edhe unë jam munduar që të operoj vetëm me dritën, po të vëshëre në pikturën time s'ka hije, por nuk është e lehtë ta bësh. S'është natyrisht, duhet një përvojë e zakon. Duhet të mësosh, e këto nga fluturat, duhet të mësosh nga zogjt. Duhet mësosh nga natyra, pedagogu më i mirë është natyra. Po arti është një pjesë mikroskopike e natyrës. Teksa është duke biseduar për bukuritë e natyrës shqiptare, nuk mund të loj pa thënë se arti është harruar. Madja i thotë se edhe më shumë se në periudhën e komunizmit, prej të cilës ai ka ende një shije jo fort të këndshme, pasi u dënua për dekadencë. Ai sistemi ishte, edhe natyrisht, me që mund të më thënë, po pareqita dhe me një ekspozit pak, si mbas të saj kohë dekadente. Kishtë impresionizëm? Po, kishtë e kryesisht impresionizëm. Pejzaje? Pejzaje, nga Shqipëria. Edhe, me gjitha të mua kjo nuk më ka dëmtuar, unë kam punuar gjithmonë, e këthënë, por, aman, natyrisht, nuk kam se si dëmë thënë, dhe ta hetë posha të sistem, për arsye se, a i na jep të studio, na jep të leje krimtarie, kurse sot ne jemi anonim. Kam hapur gjitha të ekspozita dhe s'ka ardhur një inspektori kulturës, pakën të thotë, të lumë të dora, lej që të kujtoj për shumë që Ministria e Kulturës të sponsorizoj, e thënë. Shqetësim kryesor mbetet mos menaxhimi i veprave të artit. Ka ardhur kohën, në kohën e socializmit, e këtonë që vjen keq e kujtoj, po është fakt, kishte një dyqan, salon veprash arti.
dhe atë nuk lejohesh me para në dorë, lejohesh me orlogjirim. Kështu që ne çonim veprat e artit aty, veni ndërmarrje, bleni pikturat e ne merrim para. Dhe tani ka hadhur koha, ja për shkakun në muzeun kombëtar, gjithë ata të huaj që hapa ekspozitën kërkuan vepra arti. Mirë po ata i deshin natyrisht siç kanë rregullat ata të paguheshin me kartë. Me këton, t'ju vente vepra atje, por këto nuk janë mundësit tona. I bindur është se nuk do të lë pa eksploruar edhe pejsazhin e Moskës. Kam shumë qejf të bëj disa portrete të muzhikëve. Janë shumë interesante ata muzhikët e Volgës. Edhe sot kam qejf të bëj dhe disa pejsazhe. Rakip Shabani është një emër i njohur në artin pamor shqiptar. 17 vepra të tij kanë zënë vend në Galerinë Kombëtare të Arteve dhe 21 vepra në Galerinë e Qytetit të Vlorës.